Menaxhimi i pandemisë së koronavirusit ka përplasur ashpër në rrjetet sociale kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha e kryeministrin Edi Rama. Lideri i opozitës postoi një video, e cila sipas tij tregon se qeveria ka humbur kontrollin ndaj pandemisë e po shkatron jetët e shëndetin e familjeve shqiptare. Pas kësaj reagoi ashpër kryeministri Rama, i cili e akuzoi se po e përdor për përfitime politike pandeminë. Një opozit që asë në një sëmundje që bie një herë në shekull, nuk gjendë do të forcen të bëhet bashkë me shumicën, nuk i duhet asë dreqit e jo më popullit shqiptar. Kreu i pëdës ju kundër përgjishë në Twitter, duke përstritur se sistemi shëndesor është në kolaps. Rama, je një dështimi madhë. Sa shqiptar duhet të vdesin që të ndalësh sulmet politike dhe përpjekjet për të nambyllur gojën. Po të më kishe dëgjuar që pare 6 muajsh, do të ju kishe dhe ndim financiare familjeve shqiptare dhe sot do të kishe një plan real kunder pandemis. Rritja e numri të personave të infektuar nga koronavirusi ka bërë që debati politik të fokusohet vetëm tek menajimi, që qeveria po i bën pandemisu koronavirusit.